Pas publikimit të lajmit se do të paguhet kompenzim për vizitë në parkun kombëtar në Malinshar, sot kanë reaguar nga drejtoria e parkut kombëtar Malinshar. Sipas kësaj drejtorie, rregulloria për sa i përket çmimeve është përpiluar nga ana e qeverisë së Maqedonisë së Veriut dhe vlen për të gjitha parqet kombëtare. Për kjo rregullore apo çmimore do të shqyrtohet dhe më pas do të vendoset se cilët kategori do të paguajnë. Sipas drejtorit të parkut kombëtar Ibrahim Deari, pagesa do të ketë për ata që ndotin ambientin. Banorët rezident që jetojnë në parkun kombëtar nuk do të paguajnë për automjetet e tyre, nuk do të paguajnë ata që do të lëvizin në këmp dhe për vozitje me bicikleta. Për momentin, hymje apo tarif do paguhet për ata që ndotin ambientin. Të gjitha mjetet motorike që bëjnë ndotje, për ata sigurisht se jemi të gatshëm dhe jemi të përgatitur në përmjet procedurave të përkurimit publik, mundësit që një aplikacion i cili dhe jetë shumë ngjashëm me ato që ndodhë në për qytete, për pagesat, për parkingjet, e kështu me radhë, se dhe mund në përmjet edhe telefonit, SMS porosis, që të bësh një pages të mundshme, që të mund të paguish atë tarifën për ndodhjen që të bësh në Malinshar. Kjo është ajo e përgjithshmja. Pastaj ka edhe politika tjera, dhe me thonë, zhvillimore të parkut nga ajo që përmenda më herët, përse nuk dhe paguhet për ata që nuk janë ndotës, vizitorët, sepse ne kemi shumë maje në Malinshar që janë mbi 2000 metra apo 2500 metra, në cilat maje sigurisht se shkojnë njerëzit në kom me bicikleta, e kështu që ne nuk mund të vem pagesa për ata njerëz që futen në brenda parkut. Sigurisht e kjo që përmendas se dhe paguajnë vetëm ato që ndotin ambientin, kjo nuk vlen për ata që jetojnë apo janë rezident brenda parkut. Në ndërkohë në të ardhmen, pagesë do të ketë për vizitorët me automjete në pikën turistike Kodre Diellit. Kjo llogaritet të ndotje ambientit dhe për ata që do të shkojnë me automjete do të ketë tarifë që do duhet të paguhet. Sigurisht se në Kodrën e Diellit të gjitha ato makinat që do futen për Kodrën e Diellit do paguajnë taksën 150 denar për makinën apo për motorin me cilën do shkojnë sipër. Sigurisht për autobuset edhe ka tjetër tarifë, edhe ata do paguajnë. Edhe Kodra e Diellit është brenda parkut kombëtar, sa që të gjithë që dhe drejtohen për në Kodrë Diellit, që nuk janë rezident hershëm në parkun kombëtar, të gjitha do të jetë dhe paguajnë. Në 6 lokacione në teritorin e parkut kombëtar Malinshar, këtë vit do të rregullohen zona për piknik. Kështu bëjnë të ditur nga drejtoria e parkut kombëtar Malinshar, për nga thonë se me këtë rast do të vendosen udhë rëfyës, shenja, ura dhe objekte të përkoshme të destinuara për nevojat e shërbimit të rojeve dhe strehim të përkoshëm nga kushtet jo të favorshme klimatike. Sipas tyre, në kuadër të aktiviteteve të planifikuara është parapar vendosje gardeve mbrojtëse në vendet ku depozitohen mbetjet me qëllim që të ulë qasje kafshëve të egra deri te vendet e banuara.